Kaloni para këtyre. Po tu do të ishte me ti. Nuk ka vështirë, po du më ela, po du më po më ela tash me gjatë. Po do ke gabim. Po do të thoni, futu më shumë tani. Ja futu më shumë. Vinga, ti des të bllokon. Ara më bllokoni pa kurrë. Pra bllokoj. Po tu ti se bllokon dot. Futu më ela çfarë ti. Po prrugu. Na folmë, ha. Hapi rrugën, i ke futu mëna. I ke ku i futu mëna. Po të gatë vojë. Nuk po të gatë vojë. Roman Vik po mund. Hajde. Ju kam të drejtën qendroj jashtë. Jo, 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 jo deri. Deri, jo, ke pas pas. Asi do. Thank you.